Good morning, njerëz. Duke keni ditë se paska më ngut që telefoni la kem kshu drejt për zgjonit dhe jo në kam. Se kjo do thotë që më bëj video për ju në YouTube. Nuk e kisha vurë mungesën e YouTube-it, edhe nuk e kisha vurë se sa njerëz pozitiv janë në YouTube, në shoqëritet e sociale, që së fundmi janë shtu shumë njerëz negativ, kështu që do mundohem shumë që mos të hekem më dorë nga YouTube, mos të bajka shumë mungesë nga YouTube, sepse jam e sigurt që ju e meritoni. Kështu që unë e kam marr jashtë Londrës, edhe këtu ku jetan jeti, nuk kena shumë larg nga vendi që kena pas jetu shumë vite më përpara. Kështu që do shkoj tek charity që ka ai vendi, sepse më kanë pasur lënë shumë mbresa të mira, shumë gjëra të mira, shumë të pastra, shumë të mbajtura. Shpresoj që mos ke ndryshuar se po kanë kaluar pothuajse 3 vite që nga hera fundit që un jam ken aty. So, let's go together. Unë jam bë gati shumë thjesht, por po baj gati edhe Arlon, dalim edhe i tregojmë se si jena vesh dhe ku do shkojmë. So, hajde me mu. Are you ready, Arlo? Yeah. Wanna go now? Yeah. Let's go. We're gonna buy something nice today. You want to buy color, Thomas? Yeah. Let's we think about it, okay? Can you say hello, Sieni? Hello. Sieni. A jeni mirë? You both? I both. You do a show? I do a show. Sa po mrita njerëz, por ka një gjë shumë të mirë këtu veni, se ka Lidl i Kret Qener. Edhe deri në 2 orë mund të parku këtu pa pik problemi. Por është se ka edhe parking e rrugës, por këtu është më mirë për ne. Sidomos ne vajzat e dini jo. So, le të shkojmë. Dia jo në 3 a 4 charity, por sa do që të jenë, ato i morim me radhë. Edhe e di që do gjej super gjona nice. So, can you wait? Kjo është charity e parë që ai nuk e vetëm, kështu që po vini. E të i kam bërë tankuën sa njërës dhe sa mi bërë një alë pa usë sa nostalgjia të pas por që nuk më mëna si gjo dhe të njëm të hec kjo më duke si kur është hapit është nga kërë dhe më që por që të qëmime të shpijave këtej më spitoni se janë more years than London, exactly the same. Shumë charity pas kënë njërë njërës. Nuk e të kam e të dhe i kjaj tu. Ashtë edhe një ma pusht. Ashtë edhe kje charity e njërës, për që ashtë për furniture, për mobilje shumë e male. Dhe kisha pas shumë qif me hi, po nuk kam ko. Sipse 2 orë më duhet me metë edhe kam shumë e pa dhe charity tjera. Por sa po bleva një qesa me 7 pëm gjana. So, e dhëtë me këpët rrugë ndikun edhe dhëtë me shku të një e qëritia që edhe ajo ko shumë gjonë të bukra ka me po një edhe një tjetër dhe pas të një se kam kodë do këthehem jem të pa i këtë pjesën i tu që ka këtë detajet si që është salun e jem të valinët i gjonën po së po di që më zhjeo më dhe më në kosu për qëmi me najsa i përshamë e ojza më bënd 5 pënd kjo bënd 1 pënd 1 pënd aja tjeta 2 pëndë dhe gjysë dhe so cute sa po më rritë në shpi njërës të jam balon makinë se Arlo është një më thash po presa dhe pak se bella po qohet por më ka fut për jetë nuk më ka dzjerë në rrëmë kërësore po më ka dzjerë në thuja më ka dzirë dhe rrugë që ishin mollës, kishte asë internet, ishin rrugë mes me 60, po ishin super të ngushta, edhe nuk shifshe asë t'i qave që thera që t'kishin mlu dirë të vanë, kur t'vishin makinat offer, ose sot s'kishe ka me hapë, më shave futat makinën thera, gjej pak ishte shumë, pak shumë trollë, interneti si që thosh, jo, më ka kapë një angthë, më ka kapë një panik, që Allah kam shtjelën i to, nuk ti, dhe më thanë vetën më ngusht,
ti s'kam fjallë, këthosha për të zët me mra kusha mi rakujt, në ta rrugës të internet të sasi gjë, jam genë shok, nuk e di se si ka marë, veç se nuk do t'a bëjmë më kur atë kabim, se nga që ishte demek me pranu një rrugë më të shpejt për trafikut, më apës të e ndroj, veç e di që tash do i bi gjithë pun ka shpia që kena pasë dhe do ullem posh për rrugë kërësore, po të këti jam në shok, jam alo, jam të mërësisht në shumë shok, e për qa me kërësy 4-5 minuta rrugë, me të fut në ta rrugë, më apës të ashtë të mërshme, të mërshme. Pjus kësaj, ti qa që më ka nëllë, që nuk e di kur të publikojon këtë video, a do të ke marrë vesh, a ka ardhë, a s'ka ardhë, por gjithës si pësoj se ka ardhë. Unë e parkova në Lidl, se si që thash, është falja, sepse të nga rrugë të ishin vetëm permit holder, vetëm për ata që kanë, ata që e paguin ma të zonës. E thash, okej, 2 orë, sepse më ishte fiksu 2 orë, nuk e di a kam pa Tesco, apo a kam pa diku tjetër, po më ishte fiksu se 2 orë është free, e thash, okej, vësh. Edhe sa po dole të kaja e para funi, që thash dhe shkrejtaja tjetra, mu duk lërgë, po aty ishte dhe Sainsbury, thash, pëse jo, pa shkaj e marë makinën, e shkaj pa gurë të Sainsbury, se sa baj këtë rrugën në shukët. Kishin kalu diku të 1 orë 35 minuta, di që atyo. E, mërë bëllë hina, thash, okej, pa hi e ble di që, sa mos mu duk heq, edhe hina bleva disa bateri për ata trenat e Arlos. Mërë bëllë shkaj e pa gurë, po disa Lidl e kanë që këtë kuponin me skanuat barkodin për me futargën e makinës. I thash, una ka këtu, jo, thë nuk ka, thë përsa ko, thë e rrinë 90 minuta, është okej. Okay. Si, thë është 90 minuta, nuk është 2 ora, jo, thë e orë gjithë. O, zot, i thash, po në kam bëa e ora 40 minuta, i thash, a thu ka gja, kam frikë, thë se du të kesh marë gjobin. Pse, thë e kesh përnëzu, thë këtu, thë e ora 40 minuta, po, i thash, në bleva të nata ushime, demek, gjasme. E i fut e thasht makinë, ulla pak i thasht taj shopi, se është një pet shop krejt posh, sa ullesh. Me marri thasht disa gjana për micën edhe harrove thasht baterit, e i rdhe i mura, i thasht, po ka bëj orë 40 minuta. Ka frikë tha se nuk kam se që me ponë. I na taj numër që i kishin të tabela, po aj numër që i performacione, thasht do hitë mundohem të marrë ti qanë website, por që besaj nuk ka zgjidhje, e kam marrë, e egzosha. Shkoha me blejt qarë ti për lirë, po e këno qa kret. E tash 90 pond është si kështu, si gjop, por me duke se mërna 45 ditve, mërna 2 jave nëse e pagun, ose 45, ose 50. Zakonisht është gjysa, po me duke të lezova sa 50. I'm not sure, por që 50 pond kres për asi gjo, për parking. Për parking. Oh, sot... Sot e premte, që një tjetë tërë se sot kështu për mu. Së dhe i vishë jo mërësi, se më duke lekt për gjoba, më duke në gjoja ma i kjote në botë që më t'i hargjash. Se më duke se vejen të i hupë në rrugë të mëlle, se të mësë për gjoba i kjote. Ju do thoni, po hajse kështinë se njëzit kërën halë tjera. Jesë kërën halë tjera, po duke halë njëzit me pagu këtë halë. Qise si... Nëse nuk do ju updatej të kjo videoja, videon tjetër pa tjetër kur të bëj një video për TikTok, për YouTube, do ju thëmë se a i rrëja e gjoba, a nuk i rrëja, apo a rrita me bodi qka që nuk e besoj për nese. Kam bërë shumë gjona që mi si pres me ju të regu. Nuk isha të regu dhe këto në makinë, po nuk kam shumë spes, kështë që ma mirë të regu shpi. So, po në gjitëm shpite, shavash, se pëllarës pëvënën, edhe për ju të regaj. I po da thanë se sa të himrena, do ju të regaj se qa mora, edhe si që besoj e Shqipni, nuk jam të njërëta shpice që isha, dhe nuk jam të njërëta tesha si që isha, sepse e filmova video në aty, por nuk më pëllqejnë drita, dhe ju nuk e merito një drit të keqe, kështu që të ju të regaj sot, se që mora dje, gjithashtu dhe të regaj edhe disa gjëra që mora sot, shu që ma mirë që nuk ashtë bëdje, se kam edhe disa gjëra tjerë që dojnë daj me ju. So, i kena vut e këta qeset këto dhe pahun për kulli të pashtojmë. Co kje ti maj? Co kje ti maj? Okej, okay, kja është aja që mora sot. Ashtë një bluz e thjesht me golf.
edhe është numër shumë i madh sepse e kam marrë për mamën e Jitit për vjerrin time. Ishte shumë shumë e butë, shumë e nxehtë, edhe është nga një markë Evans, 4 ponte gjysë, po shumë e butë, shumë material i mirë. Mora këta streqet e bardha nga Max & Spencer, ishin komplet të rja me etiket, 9.5 e konë që mjën fill e star, kurse unë i mora me 3.90, edhe janë si të tej dukshme, si që shikni, por që kam ide me vesh vetëm kur du me vesh një trench coat ose një palto dhe me duhen diqa barmi diqa gjatë, që që thash pse jo, për atë sa bajna duhet mi pas në garderob. Dje kam marrë shumë bëjama, 4 po e duket, po thash pse nuk kam marrë më shumë, që që sot të një qajti tjetër, djeta një po e të tjera, edhe janë nga Max & Spencer, këta janë pjesa e tutave, janë kënë gjyra blu e ertë, me zemrë të bardha, edhe kjo këtu është një bluzë, këmish dhe më thonë natër, që dhjën që me gjithë, të me pulla, po është shumë material pa mungut, edhe kishte kushtu 7 pound. So shumë nice për 7 pound. Kështu që nuk kam marrë gjatë tjetër sot përveç një ajtë gjanave që edhe të kemi qese tjetër dhe dyre të regaj. Kjo është një qanë që është shik të këfaqa jonë edhe do e shkruja saj vajtë që vinë ta marrë i njësër sepse jetë në fëmijet. Ok, atër dje kam marrë. Është kjo seti për jargan gjyrgri, sepse ashtu kam në vëdhumen edhe thashtë pëse jo. Kjo është pjesa e jargonit. Dërsa këto të dy janë pjesë e jastekut. I mora pijama dhe jetit, jo vetëm vetit. Nuk e di se sa do i veshi, se e jetis nuk është njëri për pijama, por thash pëse jo ti ketë. Edhe ishin nga Debenhams. Këto kushtoshin 9.2, është kjo bluza, këmisha. Dhe këto janë pantalonet poshën, shumë muaja, por si se ishte vetëm XL. Por, ma mjërë të gjana. Po ashtu jetit i ka marrë këta tutat, kjo firma Lonsdale, nuk e di se si shqiptohet, po ishen shumë nice, kjo grije shumë të butë, këtu në fund nuk vinë me elastik si qeti i ka qef, por që janë të ngushta, nuk janë të gjana, edhe me pëlqin shumë, këta kushtoshin 9 pund. Shumë shpejt, do më vinë një tavalin, gjyrë drunit pjesa stipër, ta maja e tipiku drunit, edhe poshta drun po ka gjyrën si besh, plus një karriget tjetër që pres në vit, mas 2-3 ditë, edhe do t'a baj pak salonin, pak si vintage, tani që e kam këthuar në gjurë të barë, edhe një nga aksesort, që do t'jem tavalin, që do t'a mendoj se si do t'a idejoj, është këtë dreri ka që i bukur, që në mura 5 pon, po a shumë shumë i bukur dhe ka të mën exakt gjyrat e që ka salonin. Okej, ka marrë një rrëp dijam, por që nuk është nga ta me pelosh ose nga ta që i pëshirë, por është këtë janë gjyra në satin, është nga Max & Spencer, 7 pond, ishte shumë i gjatë i bukur, thash pse jo kur bajnë e video me skincare, në rutinë, ose kur qohesh natën, ose kur je dikun, është shumë i vleshëm edhe shumë shumë nice. Fidhoj me një palë, ja, nuk është bijam këta. Kjo është prap një bluzë për jetin, është shumë e buto dhe kjo në gjyrë grej nga kjo marka Barbour. Kjo kushtë të 8 pond e gjysë edhe shumë nice për i këtë sezon vjeshtet. I mora poshtu jetit edhe këtë bluzën më në këtë shkurta nga që ishte e re nga Brave Soul, London, 4 pond, pse ju thosh, për dres, është shumë nice, pa mund këtë janë jetë. Fidhoj me një pan nga bijamat, këta kanë kushtu 6 pond, edhe janë kjo pjesa e... No, please, please, please! Këta nga Max & Spencer, kjo pjesa e tutave, poshtme, dhe... Kjo këtu është bluza, që e mizi për stilaj dhe t'i veshi. Thashe, jam fokusu vetëm të bijamat se më duhen, sepse vetëm e bijam më rrinë në shpia dhe duke shërhatë dhe duke shnajs edhe mirë. Këta janë 4 pond, këta janë nga një markë që është Damart, këta janë pjesa e tutave. Dhe kjo është në mamë të gjata, vetëm 4 pond seti, shumë nice pa mu, kloj shploj, mua. Kjo tjetra është nga Max & Spencer, edhe kjo, jo, kjo është nga Tesco, ja faktikisht. 4 pond edhe kjo, kjo është bluza. Kjo duke si me kajnë rej, si kur s'ta vish ko. Edhe këto janë tutat. Ka
Ka marr edhe një palë pijama të tjera, por këto nuk janë një vesh për përditshmëri, për raste, për një video, për një foto, edhe pse jo këta ishin të reja, ja kam hek etiketat, po ishin të reja, 12 pon, shmimin fillestar kishin pas 30 pon, edhe është nga kjo marka Night. Kjo është bluza me zebra kmisha, me këta të puplat shumë bukra, që duhet mi lavash avash. Këto janë pjesa e poshme pantallonave, maca shmen që ka është fi, a knaqë shumë. Kështu që të kjo qese nuk kam ma, të të dytën. Mora këtë jastek, unë ishte vetëm 4 pon, nuk e dhjetë ta vetë e kështratja për të divani, por me pëlqen shumë, edhe si poshë, edhe si formë, si masi, ta është pse jo. Kam marrë edhe këtë perden, e kam marrë për tek saloni, por do ta provoj se arrin mirë me salonin, nëse nuk rrin mirë kam bërë 2 javë ku me kthy. Duket kështo, edhe vjen me këtë detaj në tillë. Gjithashtu kam marrë një vazë të madhe dhe një vazë të vogël, por që i pas kam marrë mrenën raft po i marr tek shtëpia tjetër, kështu që nëse duke nice, me fije të kaja video që kam bërë dje, do i preja të dy fragmentit e vazos, që do i vendosi këto. Aksesorët e tjerë që morë aty për shtëpi, është kjo që nga Max & Spencer, është një vazo që bate 2.55 me gjyrën kafe të dopë, shumë e bukur. Edhe kjo e vogla, kjo kushtote 1 pond, ja super nice. Gjithashtu kam marrë 2 varse, që i kam shtjeli këto, bashin 2.25, edhe thash pse jo ishin vintage. Kjo është varsja e parë, më pëlqejnë ma shumë këta që janë pa zingjirë, sepse nga që janë sërmë se arja të tjera të në ishkun, kurse këta janë me të një përmi të trasha, o di që nuk të ndryshke. Kjo është varsja, e këtë detajnë këtu. Kjo kushtot e 2.25, edhe shumë e bukur. Kjo kafe e ertë, që ndaq e hapë shumë të mëllë, ndaq e banë të tiju, edhe është shumë e bukur. Që është një mrekulli, është kaq vintage, e kaq e bukur, kushtot e vetëm 3 pond, ose të bukur ka këtë plaken, edhe që në momentin që e kam pas pote një qariti shumë vite më përpora, më ka pas pëlqy, por nuk e kishin përshitje, të qaritia 2 që e pash e kishte pa alë pa para me, do të thonë e kishte alë vendohë kërë pashon edhe morja ja, edhe me pat me t'pik prap, kështë që e rrdi momenti që e mora, por kjo është ma bukra që kam po njërë të në qariti. Kështë që më zdi pres, të veja tjetë të këlluma, edhe t'i vojë gjitha aksesor që kam mëne, edhe t'a mushi sa ma shumë, që t'a shka ma shtyë pëse me mush. Nuk e thashtë të bote kjo, edhe kjo bote 2.5. So cute. Qariti që isha sot gjeta këtë qandën të kuqe shumë special me këta gura këto, hapet kështo, edhe është nga marka John Lewis, ka një gjep shumë të vogël të brenda, ka edhe plastikun, ka zingjirin që mund të dzirish ja, mund të dhjithësh me, pa pas nërvoj me që mund tu, është shumë klasike, është ka gjitha shuri, sa nuk kam fjallë të përshkryrë, kur të vetën 5 pon dhe gjyës duke si e re, edhe nuk t'je dhe rëj. Këtë i mora Sashës, 5 pon dhe gjyës, jes, të janë fix t'i gjyra që të vinë tavolina jeme, por që edhe dhe s'duke të shumë bukara t'i kullu në pëta dhe pse ju Sash, arshin se ka pa me s'y deri tash. Kur e rrda sot, me kishtë arre një paket nga Amazona, që unë e di se që ka këtë mëna, por që do të i shokë të si janë, edhe do i ndaj me jështë. Dhe ima shë një gëshanë si prejërse, për fejtë e mocës, edhe pësa është shumë e vogël, më ka gërvish, më ka sata tukë, shu që sot marrë këtë video të doja prej. Dhe këta janë perdet e tyllit, ka marrë 2 paketa, më shi se vinë nga 2 copë, por që janë të vogla. Edhe unë e kam pas në salon këtë, që është shumë e bukur, paka shumë një loj, por që ka fillu këta rumullak të janë prish, edhe nuk me përqenë që që e zvendosa të kjo luma këto, dhe poshtë në salon dhe vendosi për të dyja që me duke të janë shumë të bukra, të janë probleme është i gjatësi që të borri. Vete mos të binë shumë gjata, se dhe të binë të shkurta që kam problem, i kam marrë 2 e 4 mlejt, që që jam shumë kërë dhe me pasë si do jenë. No, ma nga të një duin. Ok.
Okej, okay, këta janë ishtu. Ishala i vinë. Besoj si i vinë, po. Edhe, wow, këka shumë fantastike. Wow, sa materjal nice. Për e ngjyra si beige. Shumë e bukur. Kjo është njona, ka mon 4 nga këto. Nëse 2 mjaftojnë, atër do i kthej. Por që këka shumë e bukur. Ta shumë pak për gjatësi. Okay, janë pak më të shkurta se këto, por që ata ishin edhe 30 cm gjata numri tjetër, kështu që nuk kam revertit ta marr numrin tjetër, më mirë do rrim të pak të shkurta. Më pëlqejnë shumë mirë zakonisht, shumë shpresoj që të rrim bukur, do rrim bukur se s'kam ta shkoj. Edhe nëse më mjaftojnë dy, do marr veç dy siç e thash, por nuk besoj se mjaftojnë dy. Qithashtu ka marrë edhe këtë shampun, që është për masën e shampu edhe kondicioner. Edhe duket shumë nice. Edhe me zi prestaloj të dini ra mirë. Përsa jërë të video t'kesh, këta përbën bosh. Nice, Sasha shampu. Yes. Gjena bosh qucha? Yes. Mmm, you smell nice, come. Come, it's nice? Yes. You smell nice? Yes. Mmm, nice. Mommy, are you? Mommy, the Sasha. Mommy, this is Sasha. Yes, Mommy, wash chucha. Sasha. Kjo kërka se pas kemë dhe zu njërës. Por që kjo ka dhe me këpër mos me e shplo. Në është ta vetë me e hilë kështu edhe me ashtu. Por që... Unë du t'a shploj, du t'a loj, du t'a shploj. Por që se këtu dhe nuk jeni me e shplo. Me e hilë në dorë, me e bokë shumë në dorë edhe me avu mosës gjithë kënë me e kre. Edhe mos me e... Por që unë du t'a përdori në dy një atë, du t'a loj, por du t'a përdori edhe pra ashtu. Por gjithës nga që do blej një krahen për matë, do gjej edhe një shampo që duhet për rinëse. Anyway, 5-6 pound, 7 pound, nuk e di sa kutor, kushtote, nuk kushtote shumë, kështu që, yes. Kjo ishte edhe video e me të ti. Na falni për çdo zot mund shumë dhe rëmuj që keni dëgju nga Sasha dhe nga Arlua, por nuk kemi se qa me ba. So, ju premtoj që kjo video të jetë ekskluzivisht vetëm për ju YouTubers, ju që shifë një YouTube do me thonë. Nuk do hedhi asë në TikTok, asë në Instagram, që dhe të të gjona, do i shifë një vetëm ju, ose ata që vinë në Instagram dhe në TikTok për t'i parë me ju. Bashkë do shihemi një video të tjera, faleminderit që më ndoqët. Dhe ju dua shumë.